Allahu i madhërisht në Kur'an thot wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Nëse ty të vjen ndonjë çytje, ndonjë ngacmim nga shejtani, atëherë ti kërkon ndihmë nga Allahu xhalla xhelalu. Pra nga shejtani kërkon ndihmë drejt për drejt. Me termin e njohur siç e njohin edhe shqiptarët, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. I kërkojmë mbrojtje Allahut nga shejtani i mallkuar. Kaq mjafton që shejtani të të ri larg. Pra, domethënë, njeriu duhet ti mbështetet Zotit dhe të kërkojë ndihmën e tij nga shejtani, sepse shejtani vazhdimisht qëndron me njeriu. Një shejtan i ngarkuar, nëse ti gabon për shembull, i ruan rasin, ai thret dhe të tjerë. Mund të vinë plot të tjerë në ndihmë të këtij dhe njeriu zhytet në gabime, zhytet në gjunahe, zhytet dhe derisa mund të pushtohet prej tyre. Gjëra më e pastër, gjëra më efikase, largohu nga gjunat, sa më pak gjunahe, aq më larg rrin shejtani. Sa më shumë shkon gjunahe, aq më shumë afrohet shejtani. Aq më tepër kur njeriu fillon dhe bëhet gafil, hutohet mas gjunafeve të ndryshme, aty është shejtani i mallkuar. Por duke siç e përmendët dhe ju që njeriu e ka të pamundur, pra është e pamundur që mos gaboj, patjetër që do të gaboj. Problemi është do të gaboj shumë apo pak. Atëherë ka dhe forma të tjera që mund të largohet shejtani. Pra, ajo që quhet largim fizik, sepse kemi dy lloje ngacmimesh dhe problemesh me shejtanin. Prezenca e tij afër njeriu dhe pushtimi që na vjen edhe nga shejtani nëpërmjet magjisë edhe problemeve të tjera që lidhen me fjalë me të kësaj natyre. Ose ajo që quhet që në popull ka shkel xhinë ka kështu më. Për me largu fizikisht, pa pas probleme me magjinë, pa pas probleme me xhinë, do të ke shkel xhinë edhe je pushtuar për tyre, thjesht je në rregull. Por si mund ta mbash fizikisht larg shejtanin duke kënduar ezan? Ka ardhur hadith nga Buhari te Muslimi, enkas për ezanin. Ka ardhur, domethënë argumente të drejtë për drejta që nëse njeriu këndon ezan, shejtani ja mbath me të katra, largohet, nuk e duron dot ezanin. Ezani është madhërim. Njësimi Allahut, madhërim. Dhe ky lloj madhërimi ai nuk e duron dot, ka problem dhe largohet prej teje. Këndimi i Kuranit. Këndimi i Kuranit është shumë efikas për qëndrimin larg fizik të shejtanëve dhe ky që rrin gjithmonë me njeriu të çaktivizohet dhe mos jetë aktiv. Por kemi edhe lutjet e ndryshme. Për shembull, kur njeriu sa herë fillon një bukë, ne shqiptarë themi buk, ushimin, pra, kur fillon të ushqehet me diçka dhe nuk e përmend emrin e Zotit, pra nuk thot bismillah, shejtani siç thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prezanton aty dhe han bashkë me të. Imagjinoni ne jemi këtu duke ngrënë diçka dhe kemi shejtan edhe pse nuk i shohim, ata janë aty domethën. Ç'do të thot kjo? Do thot që kur ushqehet shejtani bashkë me ty, Allahu i madhërisëm e heq mirësinë dhe begatin dhe bereqetin siç duhet në atë ushqim që e duke ngrënë. Ndoshta han dhe nuk ngopesh. Ndosha han shumë, mirë po nuk e shikon begatin ashtu si shduhet. Han me shumë lojshmëri ushimesh, përsëri së murësh me së munde nga më të ndryshmet. Nuk ka begati. Kurse, thënja bismillah e bën shejtanit largohet. A i pak ushim, sa do pak qoftë, do t'jetë i begat. Ti do t'jesh i knaqur me te. Do t'ngopesh me te. Dhe Allahu xhele xhelalu vlerat ushimore do t'i qoj. Ti vlerë ushimore do t'marrësh edhe nga tjerat. Por mund t'marrësh vlera ushimore bashkë me së mundje. Mund të marrësh mundin nga më të ndryshmet, por mund të marrësh dhe prezencën e shejtanit, çytjet e tij, ngacmimet e tij. Pra fizikisht mundet njeriu të përmend Allahun xhele xhelalu vazhdimisht nëpërmjet ezanit, nëpërmjet Kuranit. Nëpërmjet Kuranit kemi për shembull suret të ndryshme, kemi ajetin Kursi, kemi kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, që janë enkas domethënë për këto gjëra. Kemi hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai ushqim që fillon me bismillah aty nuk prezanton shejtani largohet. Ajo shtëpi, ajo derë që mbyllet me bismillah nuk futet dot me shejtani, pra qëndron jashtë. Ai pret të nesërmen, ai pret ditën e dytë, ditën e tretë që ti të bësh një gabim dhe të dalësh nga shtëpia apo të bësh ndonjë problem brenda shtëpisë që të futet, por në momentin që ti e mbyll me bismillah, ai nuk futet brenda. Në momentin që ti thua bismillah në ushqim, ai shejtani që është bashkë me ty gjithmonë, ai nuk ushqehet dot me ty. Pra këto janë mënyrat e largimit fizik edhe ndikimit të shejtanit nga njeriu.